Burime ju zyrtare raportuan se ka dyshime se emrat e gjyqtarëve përmenden në aplikacionin Sky ECS për zbutjen e një mase sigurimi personal. GKO vendosi masën arrestin ndaj ish gjyqtares, pajtime Fetahu, kontroll banese ndaj dy ish gjyqtarëve, Zihni Shahu dhe Taulan Tafa. Ndërkohë mas arresti shtëpiak për Blerina Beqirin, avokate e grupit të Suel Çelës. Burime ju zyrtare thonë se në një moment bashkë biseduesit, ankohen nuk dëgjohet Tomi, për ish gjyqtarin Tomor Kulloli, i cili pas ankesave u përjashtua nga trupa gjyqësore. Me urdhër të prokurorisë së posaçme, forcat e policisë kanë ushtruar kontrole të befasishme në bazat e Suel Çelës, i njohur për të shkuarën e tij kriminale në trafikun e drogës dhe përplasjet me policinë, Çela kërkohet të vihet përpara drejtësisë, pasi bashkëpunëtori i tij i dikurshëm Nureddin Dumani, pasi u pendua, u tregoi hetuesve se Suel Çela, i njohur dhe me emrin Marius Lulaj, e kishte paguar për të vrarë Elton Kilën, të njohur me emrin Oti, si dhe administratorin e një shkolle private në Tiranë, Lulzim Masha, krime për të cilat kishte paguar mijëra euro. Atentati ndaj Kilës nuk u realizua, ndërsa ndaj Mashës dështoi pasi plumbat kapën vetë makinën. Për arrestimin e Çelës janë të interesuar edhe prokurorët belg, të cilët janë duke punuar për zbardhjen e një vrasje në Antwerp të Belgjikës vitin e kaluar, ku ka dyshime se Çela mund të jetë implikuar.